Islami në përmjet haditheve 3. Ligësia Emri tjetër i së keqes Si pas trasmetimit e buhurejres, i dërguar i Allahut pa që qofën bitë e ka thënë. Dë fytyrë i cili dikujt i shkon me një fytyrë dhe dikujt tjetër me një tjetër fytyrë, është ndër më të këqin dhe njerëzve. Rëfen në Was i bën Semani. Qëndrova një dit me të dërguari në Allahut, pa që e qofë në bitën në Medin. E pyeta atë se e qdo me thëni kishin mirësia dhe ligësia. I dërguari i Allahut, pa që e qofë në bitën, mu përgjit kështu. mirësia është morali i mirë. Ligësi është ajo që e shqetson në dërgjegjen dhe nuk do që njerëzit të dinë. Si pas trasmetimit e budherit, i dërguar i Allahut pa që e qofën bitë, atë e ka porositur, ku do që të jesh, ji vetishëm për përgjeqësi nda e Allahut. Pas një të keqeje, bëj një gjithë mirë që të azgjësoshatë, dhe nda njerëzve silu si që kërkon morali i mirë. Rëfen babaj i shuterit, shekele i bën hurejndë, Shkova pran pejkamberit pa që qof në bitë dhe i thash, o i dërguar i Allahut, si kur të më mësoj e një lutje dhe unë t'i kërkoj mbrojtje Allahut me atë lutje. I dërguar i Allahut pa që qof në bitë, më kapi për dore e më këshilloi këtë lutje. Zoti im, kërkoj mbrojtje në tënde nga e keqja e syrit, i gjuhus, e zemrës, edhe organit tim gjenital. A i që përcakton nëse një gjë është e mira po e keqe, është Allahu i lartë madrishëm. A i, për mes pejka dhe librave që u ka dërguar njerëzve, i ka orientuar ata në këtë drejtim. Falë kësa robrit i besojnë Allahut dhe ditës e ahiretit, urdhërojnë të mirën, pengojnë të keqenë, dhe garojnë me styre në punë të mira. Por ndë njëherë njëriu mund të angatroj të miren me të keqen. Por mund të ureni një gjë, ndërko që ajo është e mirë për ju, e mund të doni një gjë, ndërko që ajo është e dëmshme për ju. Allahu di, kurse ju nuk dini. Madje njëriu, ashtu si që dëshiron të miren, mund të dëshëroj edhe të keqen. Njeriu kërkon të keqen ashtu si që lutet për të mirën. Vërtet që njeriu është ingutur. Furkani është libri cili ndanë të drejten nga e gabura që i tregon rrugën besimtarit. Nëse Allahu vendos që të të godas në një e keqe, as kush nuk mund të të largohi atë përveçti e nëse a i do të të bëjnë dhe një të mirë, s'ka kusht të pëngoj mirësin e ti. A i ja jepat mirësi kujtë doj për e i robërve të ti. A i është falës dhe më shirë plot. Në kuranin famlarth, fenomeni së keqës është përshkruar për mes shumë nocionesh, si e ullët, e dhna, gjuna, ub, e keqën zemër, zejg, rejnë, e keqe e shëmtuar, su, mëkat, ifm, sejie, dëm, dur. Këto terma mund klasifikohen në tri grupe. Dhe primet gabuara dhe të shëmtuara. Gjurm, sejie, ifm, hub, dhe të njashme. Ato që shprejnë gjendje në atyre që priren drejt pa drejtsis duke u larguar nga e drejta dhe drejtsia. Israf, Tugjan, Dhulm e tjerë. Si dhe ato që shprejhin devijimin, kalbin dhe degenerimin shëqëror. Fesad, Gjenef, Fisk dhe të njashme. Të gjitha të mirat dhe të këqijet në këtë bot janë në kuadrë të dije sa Allahut krijuesit të çdo gjëje. As që mund të mendohet të ekzistojë diçka pa lejen e tij. Këtë e bën të qartë edhe ky ajet. Sa herë që u vjen ndonjë e mirë, ata thonë: Kjo është nga ana e Allah, Por nëse i godet ndonjë e ligë, ata thonë: Kjo është prej teje, o Muhammed. Thuaju: Të gjitha janë prej Allahut që është kështu me këtë popull që nuk kupton as gjë. Edhe i dërguar i Allahut në këtë drejtim është lutur. Zoti im, të gjitha të mirat janë në dorën tënde dhe nuk mund të arrihet të këti për mes të keqes. Allahu nuk i pengon të këshijat e njerëzve, përshkak se i së provonata, por ndo njëherë, a i jep mundësi dhe afat të keqit dhe të këshijat e të ti, Por, fakti që e mira e keqja janë në dijen dhe lejen e Allahut, nuk du të thotë se Allahu e dëshiron të keqja, sepse Allahu, ashtu si që i ka dhën njëriut aftësin për të bërkeq, i ka dhën edhe aftësin për të mbrojtur prej saj. Qëllimi Qëlimi thelpsori shpaljes ujnore është që ti bëj njerëzit të ruhen nga e keqja dhe keqëbërja. Bashkë me të gjitha vretjet është bërë ditur se ata që vëprojnë keqë, do të jenë vetë përgjegjës për veprimet e tyre. Njohurit mbi të keqen që jepen në kuranin famlart, formojnë në mëndjën e muslimanit një të shëndosh përsa i përket të mirës dhe të keqë. A i mëson se ashtu si që registrohen të mirat që a i bën, në të njëtën mënyrë, registrohen një nga një në librin e veprave edhe të këqijet, dhe se të këqijet me kohë nuk mbeten vetëm pikat zezën zemër, por shndrohen në një masë të ndryshkur që mbështjel të rëzemrën. Vrejtja e kuranit për sa i përket të keqes është mëse e qartë. Nuk është kështu si thoni ju. Ata që bëjnë punë të këqia dhe mbulohen nga fajet të tyre, do të jenë banor të zjarit, ku do të qëndrojnë për gjithmonë. Për të mirët, Allahu urdhëron kështu. Zoti juaj e di mësë miri që keni në shpirë të rëtuoj. Nëse jeni të drejtë, sigurisht që aji është falës për ata që pëndohen. Pejgamberi ju një ndëruar, pa që e qofë në bitë, erë pasere u shpjegon të sahabëve të ti se që janë të këqijat. Paksimi i ushtimi të sklavit në nëpronsi i mjafton njëriu të simkat, Trosh duke e vazhduar armisin, të mjafton si mkat. Njeriu ti mjafton si e keqe ta për buz vëllan e ti musliman. Dë fytyrë i cili dikujt i shkon me një fytyrë dhe dikujt tjetër me tjetër fytyrë, është ndër më të qind e njerëzve. I dërguar i Allahut pa që e qofë mbi të, i cili i informon të sahabët e ti lidhur me sieljet e mira dhe të këtia, ka dhe nësjarime edhe në drejtim të karakterit të së mirës dhe të së keqes. Një dit, Uabisa i bën ma bed el eslemi, e pyeti të dërguarin e Allahut pa që e qofë të se qështë e keqja. Pe i kamberi yn, pa që e qofë të, ju drejtua me përgjigjen. E keqja është a ju që të lënë dyshim për branda dhe që e shqetëson zemrë, edhe nëse njerëzit e aprovojnë. Kur një sahab tjetër deshi të informohej gjithashtu, i dërguari i Allahut paqja qof mbi të ju përgjigj. Mirësi është morali i mirë. Ligësi është ajo që e shqetson ndërgjegjen dhe nuk do që njerëzit ta dinë. I dërguari i Allahut në këtë mënyrë u ka kërkuar sahabëve që ti drejtohen ndërgjegjes tyre dhe u ka mësuar rrugën e konstatimit të së keqes përmes mendjes dhe ndërgjegjës që u ka falur Allah. Pa dyshim që Allahu fuqiplot, teksa rëfen në librin e ti dëbimin e shejtanit nga pranje hynore, në bën me dije fjalet e shejtanit dhe betimet e ti për t'inzjer njerëzit nga rruga e drejtë që shpallin se aji i është dedikuar skeqes. Duke për mbledhur që e ti, Allahu vërdronë gjalli ju frikson me skamje varfri dhe ju urdhëron shëmdin e paturpsin. Prej të këqiave më të mëdha për të cilat është zotuar shejtani, është i bëj njerëzit të harojnë Allahun. Nga se të menduarit e eksistensës dhe e fuqisa Allahut do të ashpëtoj robin nga këthetrat e skeqët. Zoti yn, duke na ofruar simsim gjendjen e robërve që e kanë humbur edhe dynjanë edhe botën e ahiretit, thot, ata i ka vën poshtë djalli dhe i ka bërë të harojnë për mendje në Allah. Kurse atë që ja prish lojën shejtanit, pra të kujtuarit e Allahut, e sjaron kështu. Ata që i friksohen Allahut, kërë vjenë do një mendimi lik nga djalli, kujtohen për Allahun dhe me një hapën hapen sy. Këthimi nga e keqa është pëndes. I dërguar i Allahut pa që e qofë mbi të në një hadith këtësi, ka njoftuar se e keqa që braktiset para se të kryhet, do t'i siel shpërblim njëriut. Nëse dikush vendos të bëj një të mirë dhe nuk e realizon do të të, Allahu shkruan për të një mirësi, se vapë të plotë. Nëse vendos të bëj dhe e bën atë, Allahu i shkruan mirësi në dhjetë të mirave dhe këtë mund të shpjerë deri në 700 herë më shumë, madje edhe më shumë se kajtë. Nëse njeri u vendos të bëj një të keqe, por nuk e bën atë, Allahu urdhëron t'i shënohet se vapi një të mirë,